Pretendimeve të bashkisë shkodër për lejeme të zgjeruar në sipërfaqe për prerje të druve të zjarrit, pasi 7000 metër kub nuk mjaftojnë, drejtori inspektoratit shtetëror të pyjeve për çarkun e shkodrës, Mark Ndou, u përgjigjet se nuk mund të jetë më madhe sipërfaqja e prerjes sesa rritja vjetore e pyjit. Ai kujton se kanë qenë pikërisht prerjet e pakontrolluara ato që dëmtuan pyjet, ndaj u detyrua miratimi i moratoriumit që da disiplinonte këtë proces. Duhet një balanc. Sa ke rritja që do presësh, nuk lejohet më prerë më shumë. Pra është një balanc. Pra është rregull teknik i nxjerrit që nuk mundesh më prerë më shumë, vetëm për raste të jashtëzakonshme. Pritën 7000 metra është të pritën, nuk duhet më pas më shumë. Edhe këta, është vonë rregull që në mërë të mundesh më prerë vetëm drush që janë dëmtuar, të thyem, tjetër me bë pastrime, pastrime sanitare që pra janë të heshën drush që janë të nevojshëm të heshë. Ndou kujton se kontrolli dhe vendosja e rregullit ligjor për prerjet në pyje është kompensuar me zgjerimin e importit të druve të zjarrit, çka ka bërë që të mos ndihet mungesa atyre në treg. Plëson nevojët e qytetarëve nëpërmes tregut lirë, pra malit zi. Sot për shembull tregu është i mbushur me dronë zjarrit, pra ka dronë zjarrit bollshme. Administrimi i pyjeve u ka kaluar njësive të qeverisjes vendore. Në rastin konkret, përgjegjësia ligjore edhe për bashkinë Shkodër është që të programoj punën për shtimin e tyre me mbjellje të reja dhe jo vetëm të kërkoj rritje të sipërfaqes për prerje. Vëmendja për këtu tërhoq edhe 2 ditë më parë nga ministri i Mjedisit Lefter Koka, i cili paralajmëroi se do të ndëshkohen rënd sipas ligjit ata kryetarë të bashkive që nuk respektojnë moratoriumin për ndalimin e prerjeve të paligjshme në pyje.